Sipas raportimeve në media ku janë referuar një materiali të caktuar, Erion Velia i ka bërë disa kërkesa dhe një ndër to më specifike është ajo ku ka kërkuar asistencën e një psikiatri. Si mendoni, çfarë loje po luan Erion Velia në këtë rast dhe a ka një strategji për të zbutur dënimin që mund të ketë ndaj tij? Shiko, do të kesh parasysh diçka. Çdo i paraburgosur apo i dënuar ka të gjithë të drejtat e tij të kërkojë lirinë me çdo kusht. Kupton? Nuk është një gjë e ndaluar, nuk është herezi dhe nuk është ndonjë krim. Çdo kush kërkon të fitojë lirinë në një mënyrë apo në një tjetër. Ka njerëz që kërkojnë lirinë duke sepse ka disa kushte që ti duhet të jesh në burgim ose para burgim, në një peshë të caktuar kur je nën 30 kg, atëherë merret masa që ti duhet të lirohesh me njëherë në kushte të tjera sepse nuk e përballon dot para burgimit. Pra, ka njerëz të cilët vetë flijohen për të arritur këtë peshë për nesër përfitojnë nga beneficet që jep ligji. Erion Velia ka zgjedhur që të marrë një psikiatër që të dalë çmendur. Po do i çmendur do ta çojmë në çmendim. Dhe nuk e di pasaj se si kush do jenë ata mjekësisë ligjore që mund të marrin këtë përgjegjësi që të çojnë Erion Velin, ta nxjerrin të sëmurë mendor, që ta çojnë në psikiatrinë e Vlorës apo të Elbasanit, apo ta mbyllin në spitalin e asaj në Fushkruj, si quhet ajo, spitali që është për këta persona të cilët kanë probleme mendore. Ai po mund të ketë probleme me parat, po probleme mendore nuk besoj se ka. Kështu që nuk do të funksionojë kjo strategji që ai ka zgjedhur për të fituar lirinë. Ndërkohë, SPAK pritet që të veprojë sa i përket krimeve zgjedhore në zgjedhjet e 11 majit. Nga ana tjetër, një sër eksponentësh të mazhorancës janë në lupën e SPAK-ut. Kush mendoni se do të goditet pas Erion Veliajt dhe që rrezikon më shumë përpara zgjedhjeve? Në fakt, në procedime penale ka pothuajse për të gjithë enturazhin kryesor të Edi Ramës, pra për Edi Ramën mbi të gjitha, por edhe për të gjithë enturazhin e Edi Ramës. Ka për Edi Ramën, ka për sekretarin e përgjithshëm të Këshillit të Ministrave, ka për ministrat, ka për Taulant Ballën, ka për Manasiliun, pra nuk di ndonjë ministër që nuk ka një dosje në SPAK. Nuk di. Por ka për presidentin e Republikës po deshet ju, që është një nga dosjet që do shpërthej së shpejti, është dosja e pronave të ushtrisë, që përfshin nga presidenti i Republikës dhe gjithë zinxhiri drejtues i komandës i Ministrisë së Mbrojtjes, pra general kolonel që janë aty, edhe Olta Xhaçka. Ajo është një bombë, një minë tjetër që do shpërthej dhe do ta shikoni së shpejti sepse tani në prill bën 4 vite që është dosja e timet kanë përfunduar, edhe së shpejti do ketë edhe masa sigurimi. Është pastaj dosja tjetër që e Kroçati, Matrix e këto, ku del Taulant Balla në të gjitha bisedat telefonike, mesazhet në gjithë grupet kriminale të Elbasanit dhe Mëgjer, ku përmendet Taulanti si njeriu i cili ishte i dërguar i mafjes në kabinetin qeveritar dhe ishte ai i cili zgjidhte gjithë problemet e këtyre. Dhe kështu që është Edi Rama vetë, dosja me Gonigal, që është një dosje shumë e rëndësishme, një dosje e cila unë nuk e di se si do ta zgjidhë Edi Rama këtë çështje, sepse nuk e ka vetëm me prokurorinë shqiptare, por e ka edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata nuk të falin për këto, sepse ka korruptuar njeriu numrin 2 të FBI-t, dhe Shtetet e Bashkuara kur korrupton një zyrtar të tyre të shikojnë cënon sigurinë kombëtare, cënimi i sigurisë kombëtare të Amerikës, ata të bëjnë të shpallin non grata dhe të bëjnë të vendosin edhe në listën e terroristëve. Kështu që kjo është një situatë shumë, nuk e di pse i do zgjedhjet Edi Rama në zgjedhjet e 11 majit dhe të fitoj, por janë dosje shumë të nxehta, të cilat nga momenti në moment pritet që të ketë zhvillime të reja për sa i përket masave sigurimit, arrestimeve, apo mund të ketë
mund të ketë edhe masa të tjera, siç e thënë arrestimet me burg. Pastaj ka dosje periferike që janë dosje për këto jo deklarim ose deklarim të ardhurave që nuk kanë ndonjë rëndësi të madhe, sepse politikanët normalisht në Shqipërinë e dinë që kanë ardhur me një çantë në Tiranë me një çantë me kështu na këto 30.000 lekëshet dhe sot janë bërë me vila, me restorante, me hotele dhe me jetë luksoze, kështu që janë të pranueshme këto që do ketë edhe nga këto veprime nga ana e SPAK-ut. Dhe pyetja e fundit, a ka gjasa që kryeministri Edi Rama, pavarësisht se është në detyrë, mund të ekstradohet për në Shtetet Bashkuara të Amerikës nëse SBA nis një procedim penal ndaj tij mbi aferën e Charles McGonigal, ku ai dyshohet si i përfshirë? Shiko, ai nuk dyshohet. Edi Rama ka dalë në dosjen me Gonigal. Dhe dosja me Gonigal është mbyllur ditën kur ka ardhur në Shqipëri, Antony Blinken, sepse në Amerikë në atë ditë që erdhi Antony Blinken në Shqipëri po gjykoi në Washington dosja çështja me Gonigal dhe ku Edi Rama përfshihej jo pak po 14 herë në atë vendim dhe sepse një njeri që ka dy pare mend në kokë bën një pyetje, thot, mira ai që u korruptua me Gonigali, po kush e korruptoi? Kjo është pyetja. Kush e korruptoi me Gonigali? Dhe këtë duan din njerëzit, amerikanët këtë duan din, drejtësia amerikane këtë do. Mira ai që u korruptua. Ai maskaraj amerikani se jo pak herë janë korruptuar zyrtar të lartë të shërbimeve amerikane, i kemi parë në filma e kështu me radhë. Por problemi është kush e ka korruptuar? E ka korruptuar kryeministri i Shqipërisë. Apo bashkë me njerëzit e vet kryeministri i Shqipërisë. Dhe kjo është ajo që e bën situatën shumë të rëndë. Dhe nëse regjistrohet dhe hapet në Shtetet e Bashkuara dosja që për sa ka mundjeni kanë filluar lëvizjet për ta rihapur atë dosje që ju vendos ka pak, Edi Rama do t'i ketë punët jo mirë me ligjin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mbase prokuroria shqiptare e ka regjistruar atë procedim penal para një vit e gjysmë nga denoncimi që ka bërë deputeti Gazmend Bardhi i Partisë Demokratike dhe kështu që ta fushoj SPAK-u atë çështje duhet ta çojë gjykat. Që ta çojë gjykat duhet të ketë administruar sa prova që t'i thotë gjykatës unë mbylla për 1, 2, 3, 5 arsye. Po fakti që prokuroria jonë e posaçme këtë dosje e ka hapur dhe vazhdon hetimin mbi dosje, jo mbi personin, tregon dhe vërteton që ajo çështje është akoma e hapur dhe është një bombë për sa i përket Edi Ramës, i cili nga kjo dosje nuk e zë gjumin natën. Zoti Cakrani, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Faleminderit juve, mirupafshim. Të dashur shikues, bashkë do shihemi në intervista të tjera, por mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.